Unë do thosha që shoqëri si e Sazanit, unë gjithë jetën time që kam kaluar, si në Sazan zor se duhet ketë. Unë kam një histori thjesht personale, që kam pas një nga fëmijët, kam pas një problem, se më kanë lindur dy fëmijë në Sazan. Aty, gratë Fëmijët tuaj kanë lindur atje. Dhe kanë, edhe në dokumenta e kanë lindjen në Sazan. Dhe më thotë gjithë gjitonët, gratë në darkë e bënin me ndrimet me shoqe, e merrin nga shtëpia, do fitet e gjitoni, edhe gratë e bënin me ndrim se e bënin 24 orë në monitorim nga mjekët, se më do një nga fëmijët. Edhe si kjo, zor se do të ketë shoqëri ndonjëherë dhe as nuk do të vijë. E nisje vajzën, e nisje gruan, e nisje cilin do të lëvizte nga ishulli në Vlorë, e shoqëronte edhe marinari, me fëmijë në dorë edhe marinari. Ale më kuadrot që është gruaja e filanit për në Vlorë, edhe rrezik, kështu si që jemi mbledhur neve këtu, e fusin në mes, edhe e pa frikë e çonin ku do të shkonte në Vlorë. Atë lloj shoqërie zor se do të ta gjej më. Unë kam qenë kudo, kam qenë edhe në komandë flotës, kam qenë në Tiranë, kam qenë pastaj më së fundi në brigadën e ndeceve, në Orikum, por këtë lloj shoqërie zor se.